Kampionati është I gjatë. Ishte një ndeshje që shpresonim dhe unë kisha bindin që do ta fitonim. Ja që nuk ishte fati. E fitoi Partizani. Vazhdojmë, themi ecin edhe kaq muaj, kaq vite, kaq orë. Shpresojmë domethënë që të qetësohemi, të bëjmë më të mirë në vazhdim. Problemi qëndron që them që do të shikojmë ke drejtuesit. Aty e kemi problemin, besoj se do marrim masa për të bërë më të mirën. Ndoshta do ketë lojtarë që do lozin ke ekipi B dhe nuk do lozin kur ke ekipi I parë, siç lozën sot.